Jemi për sërishë të bashku për të jetën mirë mëngjes njëri tjetërit në ekrani i televizionit të ABC. Sot është një ditë krejtësisht e veçant për besimtarët musliman. Filon në muaj i madrushëm i Ramazanit, është mesaj, muaj me mesajëve të për të rëndësishme, muaj i sakrificës, muaj i mesajëve të paches, mirësisë, tolerancës dhe solidaritetit njërëzorë. Mesajët e për të rëndësishme këto për jetën dhe shokëllin tonë i urojmë besimtarë në Slimane të mbarë në ditën e parë të këti muaj të e për të rëndësishëm për ta. Dhe tani fillojmë, tani ju njoj me tituit në faqet e parë të gazetave të socme. Gazeta Panorama mbrinë sjelë tituit me policë dhe skifterë. Rama sfidon hapur Departamentin Amerikan të Shtetit, sun prestigj në dit feste, konfiskimi. Vetëm dy dit pas kritikave të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit të retë presionit të kjeveris në i medjave, Kreministri Rama urderoj institucionet e varsis të mësuj në ambjentet e prestigj resort për të konfiskuar godinat, pa një njoftim para prak dhe mbi të gjitha pa një vendim gjukate, duke shfiduar hapur qëndrimet e shtetëve të bashkurat të Amerikës. Eduard Halimi, Rama si Enver Hoxha, konfiskon prona pa gjyq, shkelje flagrante e kushtetutës. Ish Ministri Socialisti Finansëve, Arben Malej, vendi duhet të shkoj në zgjedje të parakoshme. Janë tituit në faqen e partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Rama sfidon shtetet e bashkuarët Amerikës, konfiskon pa vendim gjukate prestigë resort. Në ditë pushimi dhe pa njoftim para prakë, policia më syrë në kompleksin turistik, juristët, shkelje kushtetuse, nuk rëmbet prona private me vendim qeverie, zëri Amerikës, konfiskimi në vijim të ndërhyrjeve të më parshme. Shembja e palishme e kompleksit, prestij, berisha, rama, hakmarës i dherbër, pronari në shembeliu grup nuk jo bind diktatit, a i bandat, i vërsulli bandat, kreu i opozitës, Kriminisë i shkatroj një nga hotelet më të bukur buzadriatikut. Konfiskimi prestij, meta, surmi hapur ndaj medjas, kretari partisë liris, rama nuk e ndaldo të uraganin e zëmërimit popullor. Nga Eduard Halimi bëtët opinionin ditës me titull, as një kriminisë në bot nuk konfiskon prona pa një vendim gjyqësor. Nga Gjens Burimi, surmi ndaj prestij resort, gjdo shqiptar i ndershëm duhet të reagoj. Ishtë Ministri i Parti Socialiste, Partia Socialiste të bëjë zgjidhje politike, Arben Malaj, bol më me qeverisje arrogante, duhen zgjedhje të parakoshme. Zbardhen përgjimet, u mërë të rëshfet ishtë pronarve për kompensimin e pronave. Gjukata kundër krimit organizuar lë në burg ishtë inspektori e agjensisë të trajtimit të pronave. Mega operacioni, shisnin kokain, heroin dhe kanabis në shkollat dhe lokalet e tiranës. Policia shpartalon dy grupe kriminale, kadastra, legalizimet, lista e prënarve për shkodrën dhe tiranën, emrat. Ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 1500 përfituesve. Si të përfitoni, janë tituj të faqesë e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Fjallë vjen me tituj të zgjedhjet e 14 majtë. Mjekët, ushtarakët dhe policët, lehtësira për të marrë shtëpi. Kreminisë e Dirama u zotua dje që do të mështesë mjekët, policët dhe ushtarakët e rinjë për të blerë një shtëpi. Gjithashtu Rama teksoj se do rritën sërish pagat e mjekëve për të shmangur rëshfetin. Filozofi politike, Berisha bëhet konservator pas 31 vitesh në politikë. Ish kryeministri Sali Berisha po tenton që Partin Demokratike ta konsiderojë si e djathtë konservatore, ndonse e pranoi që me çështjen e pronave ka pasur probleme edhe në qeverisjen e tij. A ka qenë ndonjëherë Partia Demokratike me filozofin politike të konservatorizmit? Berisha akuzoi Lulzim Bashën se i kishte kthyer partinë në një organizatë jo fitimprurëse të majtë. Nga platorën e shturi, bëtë opinioni me titull, strukture e posash me antikorupcion luan me kujdes, por me këmgullje. Nga frokë qupi, retrospektiva, varka e noes në vëqitol. Dosje, përgatitur nga dashnor kaloqi, dëshmija e agron hëzbiut, vëlaj do fejoj me vajzën e enverit, por amizi me në gjmian i aprishën. Në përësit gazetës fjale, sot është suplementi sportë, Prag Polonia, Sikaleshi dhe Asani, ndeshje vështir, Varshavë, e vështirë, në Varshav do të luem për fitore, janë titu i të faqës e partë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, platforma e negociatave me bashkimin e Europian, eksiston. Agencia Komtare Shërbimit Informacionit hedhë 1.2 miljard lek për një të re. Korupcioni, amnistia fiskale, pasaportat e arta, po u kushtojnë shqiptare pranimi në bashkimin e Europian se të mos mjaftonin këto, taksa paguesit po viden hapur edhe në nëhundur në Europianve. Falë agjensis komtare të shërbimit informacioni do paguajnë edhe 1.2 miliard lek për platformën online të zyrës së krye negociatorit dhe Ministrit të Integrimit për hartim dokumentesh që egziston që prej 8 vitesh. Ja, skandali. Bizneset drejt falimentimit, zhyte në 1.3 miliard euro borgje mungesa e ndihmave nga shteti, taksat, paga dhe klientelizmi zhyt në borxhe bizneset ndaj tatimeve. Teksa mbi 145.000 biznese kanë ulur qepenat ndër vite, 40.000 të tjerë pritet të falimentojnë nga debia. E në Bosdo, teksa qeveria mbush arkën me dekrete, biznesi nuk ka mundësi të rrisë pagat, ndaj edhe shqiptarët po braktisin vendin. Presidenti Bajram Begaj, takim me kregjushin botror të Bektashin dhe delegacionin Arbëresh, do keni vëmendje e dur si pies e kombit. Damjan Gjiknuri, më 14 maj Elbasani do të mështes partin socialiste. Ekipi do të shëj për para nevojët e qytetarve për investime. Drejtësia e re, mbëllë sytë, lejon babzin në, në kesh, pasë të blerive fiktive të energjisë, Verdo tender 517.000 euro pa garë për blerje pa isjesh. Politik, afera me Gonigal, Bamir Topi, gjukata amerikane nuk po kursen Trump dhe Biden, mendoni se do falin Shqiprin, i lirë meta, të jemi të bashkuar, nuk ka pranver pa të rinj. Prensi, 20% e qeveriz e përfshirë në aferën e inceneratorve sociale, denoncimi. Oligarkët derdhin naft në parku në Vjosës që nuk egziston në hartë. Ja pazaret e fsheta me hidrocentralet. Bankat rekord fitimesh nga komisionet në sportele. Një opinion nga Shqyri Dekaveli ish drejtori autoritetit të sigurisë mba në titullin bashkëpunimi ndërkomtar rrët inteligencës artificiale. Nga Gjevat Mustafa, pensionistët viktima të qmimeve në stratosferë. Studimet në Angli, ja procedurës zyrtare duke njësëm nga dokumentet, kërkesa, kritere dhe adresat e aplikimit, si bëhet njoja e provimeve në Shqipri, akomodimi dhe bursat. Krygjyshata bëtrore Bektashjane, përrurojt në selin e shenjt busti i Imam Aliut, Dede Edmond Brahimaj, Sultan Evruzi Dite Begat, Veliaj, do punojnë për zyrtarizimin e festës ashures mozaik dhe aktualitet, mjekësi, ushqimet më të mira antitumoriale, studimi për infraktin e trurit, të, të moshat e treta, dhe si të trajtojmë infekcionet urinare. Rëfime, rëshit kuqi, brigada e shtatë, njësia e lavdishme e luftës antifashiste nasional shqyrimtare, nga skrapari në Visegrad. Flet Arben Shqytej, varfëria në kooperativa, i jeta në fshat dhe roli bujqësisë ujet e nedve të gjata dhe historie veçante gruas nga gora nën në pashako. Janë tituj të faqesë së partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e partë titujt Thirje veteranve. është shkrimi nga fatos tarifa, një apel urgent publik drejtuar gjithë familjeve të lidhura me luftën antifashiste. Drejtimi i organizatës që na përfaqëson rrezikon të bjerë në duar që jo vetëm nuk meritojnë të jenë në krye, por edhe mund të bëhen shkaktar për përçarjen, madje edhe asgjësimin e saj. Rumania dhe Moldavia ecin drejt bashkimit. Shqipëria dhe Kosova tutën. Ky është titulli i një analize nga analisti mirënjohur Shaban Murati, një analizë pas një vendimi historik që mori parlamenti moldav me 16 mars realiteti historik i dy shteteve rumune, si mësim për klasën politike në Tiran dhe Prishtin. Rëfimi Ervin Gjadrit, babaji i ku i trishtuar nga kjo bot, veprat e ti gjigandet e energjis, u shqitën. Gjadrit, bab birë. Rubrika e komenteve, letrat e ledzuese për situatën në organizatën e veteranëve dhe pasarësve të luftës antipashiste në sënatë shirimtare nga rudina gjunga, zotrin të aeroportit, ju lutëm pastroni tualetet. Ndarja e detajuar, lista me vendet e lirat të punës në spitale dhe në qendra shëndetsore, punësime të reja, janë tituj të faqës së partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Muarem Gjafa rëfen pazaret e fshekta. Ja si fatos nalo, ja dha fitore në Sali me 22 mars 1992 puqi që bë me ndimën e Ramizalis dhe roli sekreti cijës që tronditi politikën. Muarem Gjafa, ja si u infiltrua Sali Berisha në familjen e Enver Hoxhës. Qupi, ja prova tragjike e dritan priftit për Ilir Metën. Si i urderon të vartësit e ti të fusti në gjepin e ti miliona euro. Frok Qupi, aferat e kryemadhit me oligarkët rusë vetëm maja e aizbergut, me të berisha fshenë miliona euro pasuritë pa justifikuara në përbot, ja pronat e tyre sekrete në Shqipëri që pritë të sekwestrohen. Sokol Azizaj plas bombën. Arbena Metaj të fshiet në fundjavë, pasi arestimit i nga strukture e posash me antikorruption është firmosur. Arben Ametaj drejt gojës së strukturës së pasash me antikorupcion. Ja si përfitoj 4 milion euro nga inceneratorët dhe i ndau me metën. Fenomeni Ivo Sanader vjen në Shqipëri. Shtetet e Bashkuat Amerikës dhe Bashkimi Europian nisin raprezalje në Tiran si në Kroaci dhe Rumani. Politikan dhe kjeveritar në fije të perit, jak është rezikon burgun nga struktura e posashme antikorupcionë nga rritja e rogave të pagesa orëve shtesë dhe dhënja e kredive të buta për çiftet e reja të mjekëve, policëve dhe ushtarakëve. Qeveria jep lajmin e mirë. Pasi masakroi, tjetërsoi dhe grabiti pronat e shqiptarëve me ligjin famkeq 7501, Sali Berisha bën me akulpa dhe premton rëzimin e Edi Ramës. Ethet e zgjedhjeve lokale, ja kushan 150 kandidatët e Parti Socialiste. Partisë Demokratike Zyrtare dhe koalicionit Meta Berisha që aspirojnë për të bërë kryetar bashkije më 14 maj, ja emrat. U dënua me 21 vite burg për vrasje në Azem Hajdarit, i zeta gjia bënë rekurs në gjukatën e lartë, ja saga 24 vjeqare për plasjeve të ti me Berishën dhe tentativa për ta eliminua në 2019 kur do padiste ish kryeministrinë. Në rubrikën Komende Analiz nga Bardyl Bejko botohet shkrimi aktivistët e partijës socialiste dhe krye patronazhisti i partijës liris. Ka qamil Gjurezi, Gjergj Hani, Dushja Berisha Meta është i të vesh bashk djallin me temjanin. Rajon dhe bot, shkundet politika në Beograd, shtetet e bashkot Amerikës dhe bashkimi e Europjani prishin strategjin vucicit. Plani Franco-Gjerman do të zbatohet edhe pse presidenti serb nuk në nënshkroi në ohër. Dalin pra paskenat e bujshme, Donald Trump po përgatit një spektakl të madh me arestimin e ti. Ish presidenti do të nëzirët me forcë dhe pranga në duar nga kompleksi ti në Florida në sytet e gjithë gazetarve. Kulla e babelit, skena e fundit e luftës mes rusis dhe perëndimit, Ja si Wagner planifikoj vrasjen e presidentit në zemër të Afrikës për të futur vendin në kaos. Kina për shfridzon Vladimir Putinin. Ja si Xi Jinping e gënje o sy përsy miku në ti më të mirë. Zbulojnë dy arsyet e forta pëse shkoj në Moskë dhe planet e fshetët të Pekinit kunder përëndimit. Të janë të faqës të parë të gazetës sot. Gazeta Panorama Sport, Miloti, Trajnjeri i Rijë si do të ndryshoj vlaznin. Josa përshëndet me ekipin. Gjaferi u kërkon lojtarve të mos dorzohen për titullin. Auroni, kemi investuar për latifin dhe vullajn. Kthesa vjen me bëllisin. Sulmin dhe media, së rama sfidon Departamentin Amerikan të shtetit, bën skandal me prestigj resort edhe në dit feste. Ishtë sulmuës i bejzade, partizani duhet jetë sinik, Kolela mbjetoj se nuk ishte shqiptar. Mes fushori, Tirana, Aleksi banajër klubin për kontratën. Intervista nga Mauritania të Kuksi, Abdo, kapim Europën. Polonia, Uzuni dhe Mehmetin dezin komtaren. Sërmuësit dhe mes fushori, gati për startin. Kristian Aslani bëhet qështje të këtë interi. Italiani, flamurtari, longo mërë drejtimin e kuqezive. Presidenti Federatës Futbolit të Kosovës tërmet në Federatën e Kosovës, pranga Ademit, janë tituj të faqes të parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuak shu të gjithë tituj të faqëve të para të gazetëve që kanë mëritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonu në, në numrin ton të telefonit të 052. 0 6 19 22 00 për të sjetë këtu gjithë shka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Pa më parë doftoj e regjin të transmitoj një blok informacionisht të tjera dhe pastaj rikëthejemi së rishë së bashku në studio në biseda tona të përdiqme.